Këto ditë që flitet për tërmetet një pasnjëshme të rënë në Durrës dhe Bulqisë, si dhe për marrën e masave nga shteti dhe organizatat të ndryshme jo qeveritare për të ndihmuar banorët, vërecën lagjën 13 të Durrësit në një banesë të afërsi të ish spitalit e kockave në zonë e plepave, ka kohë që ka rënë një tërmet i dyfisht, a i varfërisë ekstreme, ku jeton një gjyshe me vajzat e veta jetime, si dhe tërmet i vërtet që i ka hapur muret të cilët janë deformuar dhe gradualisht përshkojnë ditë shëmbjes. Ndërtesa është 85 vjeçare, pas një kushtjetese brenda saj, era dhe shiu nuk mbahen dot, dhe lagështira ka qarë për tavanet, dhe rritarët janë me kornizat e kalbër dhe gjamot të thyra. Brenda këtyre mjedisëve, ku muret e ndërtesës janë qarë gjithanej si një kohë migjeniane, jetoj njerës që kur hynë në banes nuk janë më të sigurt nëse të dalin të gjallë. Kjo është një torturë e përditshme psikologjike e familjes së shpresa Guqës, dhe një familje tjetër që jeton në katin e partë të këti palati rënoj. Por shteti ishi verbër ndaj fatit të tyre, sikur pret që të ndodhë fatkeqësia dhe më pas sensibilizohen për të ndihmuar kë ka arritur të shpëtojë. Shpresa thosu është premtuar para disa viteve për t'i strehuar, por ata deri tani janë në mëshirë të fatit dhe nuk di se çfarë surprizash u ka rezervuar për më tej. Problemi është që këtu kam 30 vjet që jetoj në këtë banesë, po jetoj me jetën time, me vdekjen time, me dy fëmijët tima këtu në këtë shtëpi. Ça bija është bija mrena, unë s'kam fuqi, jetoj me ndihmë ekonomike. Ku të shkoj? I kam kërkuar dhe ndihmë Tiranës, më ka ardhur, ja vetëm ti që erdhe i pari këtu. I kam marrë me të gjithë, mora vangjush dakon, erdhi pa shtëpit, më mashtroi, më tha që do t'jap shtëpi për një njerëz, pa 3 vjet dhe kur ishin ditat e votave. Ku të shkoj? Tërë natën mbrëm kam lejt me legena me govata. Ku të shkoj? Gjithë dhomat janë çar. Por i me fri, por i në katastrofë në këtë shtëpi. Më jep një të drejtë, më japi popi Edi Ramat më ndihmoi. Për këta jetimat, për këta fëmijë të vegjël. Rënja e tërmetit të para disa ditëve u ka shkaktuar një panik të madh. Shpresa Guqe nuk ka rrugë zgjidhje tjetër, veç se të apeloj për ndihmë, pasi është në ditë të hallit. Si e përjetuat tërmetin? Shumë keq e përjetova. Si ta përjetoj në këtë banesë me frikë e kam përjetuar. Kemi ndejt jashtë në përshkall bashkë me gjithë çunin e atij komshisë. Deri një natë kemi ndjesh jashtë në frikë. Pallati është në shemje sipër, edhe masat e dhëut të godrinës kanë lëvizur, duke thërmuar strukturat e shkallëve, murëve të jashtme dhe masive ansore prej betoni. Pamjet që po sillen e tregojnë qartë këtë gjendje, ku sot një fermer do të friksohet strehonte baktit dhe jo më njerëzit. Dhe një gjë na fut në dilem për këtë rast. Nëse shteti ishi verbër për fatin e këtyre banorëve të varfër të rrezikuar, apo bën sikur nuk sheh.